Po thoni që komuniteti serb në Kosovë aktualisht edhe me kushtetun në Kosovës është mjaftueshëm i mbulueshëm ose me mjaftueshëm të drejta që s'ka nevojë për një asociacion ekstra? Nuk ka nevojë. Është në përfshirje, është i garantuar vendet në qeveri. Prej zëmanit kryeministrit e deri në ministra e matutje në gjitha institucionet e Republikës Kosovës. I ka vendet deputet dhe vendet të garantuara, të cilat e garanton ligje dhe pakoja hetësorit. Ne si komunitetet e tjera, apo pejshuj bashkësi etnike të cilat jetojnë në Kosovë, nuk i kema ato të drejta, nuk i gëzojmë ato të drejta të cilat i gëzojmë të sërbet. Po krejt këtë qëllim është, gjatë tërë historisë, sërbisë, për troje shqiptare ka qenë Nukja apo Shkopja, pjesë për pjesë të vendit apo të vendit ku ka jetu shqiptarët. Dhe sot ka pretendim që kjo top e tokës e Kosovës të ndohet.